Përshëndetje në zënës të dashur. Sot nga lënda e biologjisë do të vazhdojmë me njësinë mësimore sistemi organeve të riprodhimit të njerëzit. Në këtë njësi, pra, do të mësojmë për ciklin jetësor të njerëzit, ku vazhdimësia e jetës në tokë është ruajtur në saje të riprodhimit apo të shumimit të gjallësave. Me riprodhim mundësohet vazhdimi jetës së llojit pas vdekjes individuale të organizmit. Mbijetesa e llojit njerëzor pra mundësohet përmes procesit të riprodhimit. Të gjitha gjallësat riprodhohen, por ato dallohen përkah mënyra e lënjes së pasardhësve. Disa riprodhohen me shumim aseksual, të tjerët me shumim seksual, ndërsa dhe disa të tjerë prodhohen me anë të alternimit të brezit seksual dhe atij aseksual. Ndërsa tek njeriu si dhe të shumë gjallësat të tjera e vazhdojnë llojin e vet me anë të riprodhimit seksual, dhe për të kryer këtë funksion janë zhvilluar organet seksuale. Këto organe formohen para lindjes, kurse në kohën e pubertetit zhvillohen në organe të afta për frytënim dhe riprodhim. Organet seksuale përbëhen nga pjesët e jashtme, të dukshme dhe pjesët e brendshme. Tek njeriu, seksit janë qartë ndara në atë seksin femror dhe mashkullor, dhe funksioni këtyre është i ndryshëm. Si karakteristik parsore, dalluese seksuale kemi farore tek meshkuj dhe vezore tek femrat. Në vazhdimi kemi organe seksuale femrore. Vezoret janë të vendosura në zgavrën e barkut dhe nga secila vezore del nga një gyp i cili quhet vespërques apo gypi i Falopit. Pjesa fillestare e vespërquesit është në formën e hinkës, pra siç e shihni në formë të kthyer si hink, e cila është e kthyer nga vezori, ndërsa pjesa e tjetër mbaron me mitrën apo uterusin. Në vespërques, pra në kanalet këtu në vespërques, pas depërtimit të spermatozoidit në qelizën vez bëhet plenimi apo fekundimi. Mitra është një organ i cili i ngjason dardhës për nga forma e saj. Gjendet pra pafshikës së urinës. Në mitër fetusi zhvillohet dhe ushqehet gjatë shtatzanisë. Mitra përmes një gypi muskulor lidhet me vaginën. Ky gyp quhet qafa e mitrës dhe nga mbrenda është i veshur me mukozë. Vagina është një gyp i cili përbëhet nga muskujt e lëmuar dhe nga indili dhor, dhe për brenda është mbushur me epitel. Në vezore, njëherë në muaj formohet një qeliz vez. Ajo piqet në një fshikës të veçantë që quhet folikuli i grafit. Kur piqet kjo qeliza vez, folikuli pëlcet, qeliza vez lirohet dhe bie në pjesën e zgjeruar të vez përquësit. Prej andej pra veza përcillet deri në mitër. Në të dy vezorët e femrës gjinden 200.000 qeliza vez, të cilat rrinë në një gjendje qetësie deri në pubertet. Pjekja e tyre fillon nga mosha 12 vjeçare dhe zgjat deri në moshën 45 deri dhe 50 vjeçare. Në vezor piqen 400 qeliza vez, të cilat në çdo 28 ditë piqet nga një qeliz e re vez. Pëlcitja e folikulit të grafit, si dhe lirimi i qelizës vez, emërtohet apo quhet si ovulim. Gjatë këti procesit, mitra përgaditet për të pranuar qelizën vez të frytnuar. Dhe në këtë rast, nëse nuk kryet frytnimi nga mukoza e mitrës, lirohet gjaku apo paraqiten menstruacionet. Koha prej ditës së parë të një menstruacioni e deri tek dita e parë e menstruacionit vijues quhet cikël menstrual, kurse gjakderdhja nga mitra quhet menstruacion i cili zgjat zakonisht 3 deri në 5 ditë. Menstruacione shfaqen gjatë gjithë jetës së fryshme të femrës, prej pubertetit e deri në moshën 45 dhe 50 vjeqare. Pas saj kohë tek femra shfaqet klimaksi, ndërpritet menstruacionet, shuhet dhe zvoglohet funksioni i gjëndrave dhe hormoneve seksuale. Në vazhdim i kemi organe seksuale mashkullore, ku farorët janë të vendosura jashtë zbrastirës së barkut në qeska të quajtur skrotum. Ata përbëhen për një numri të madh të kanaleve në të cilat pra krijohen gamete mashkullore apo spermatozoidët. Për pas testisëve i kemi edhe prostatën e cila është gjëndër me formë dhe madhësi të gështenjes dhe vlen të theksohet se prostata pra është e pranishme vetëm tek meshkujt. Funksioni i saj është të prodhoj pjesën e lëngshme të spermës e cila u amundson spermatozoidëve të mbjetojnë jashtë trupit të mashkullit. Sperma pra përbëhet nga spermatozoidët që prodhohen në faror dhe nga pjesa e lëngshme e cila prodhohet nga prostata.
Dhe epididimisi është një gjendër tjetër e vogël që qëndron mbi faror apo testes. Dhe prej tij del gypi eferent apo përcjellës i cili komunikon me prostatën. Në vazhdimësi kemi edhe karakteristika seksuale dhe pjekjen seksuale apo pubertetin, ku dalojmë karakteristikat primare dhe karakteristikat sekundare. Si prania organeve seksuale është fillimisht pra karakteristika primare seksuale. Këto gjëndra seksuale, përmendëm edhe më herët, formohen qysh para lindjes, por këto organe bëhen gati për frytnim dhe riprodhim vetëm në kohën e pubertetit, ku periuda aktivizimit të këtyre gjëndrave e deri tek pjekja psikike dhe fizike e individit quhet pubertet. Ndërsa, si karakteristik sekundare tek femrat, fillimin zhvillohet zhvillimi i ndjenjes së amërisë, pastaj zhvillimi i gjëndrave qumshtore, zëri bëhet më i lartë, paraqitet simpatia ndaj gjinisë maskullore e të tjera. Tek meshkujt shfaqet muskulatura dhe skeleti fuqishëm. Zëri i trash, shfaqen mustaqet, mjekra, simpatia ndaj gjinisë femrore, zhvillimi i ndjenjes së atërisë, shfaqet molza e Adamit e të tjera. Nxënës të dashur, si detyrë shtëpie, pasi që ta lexoni njësinë mësimore, në fletore tuaja paraqitni një diagram të venit, ku në njërën anë shënoni të veçantat e organeve seksuale femrore dhe në anën tjetër i paraqitni të veçantat e organeve seksuale mashkullore. Ndërsa në mes tyre shënoni për funksionin e përbashkët të këtyre organeve. Ju faleminderit shumë për vëmendjen tuaj.